Senatori Republikës Srpska Aleksandar Vulin do të rikthehet në postin e presidentit të Lëvizjes Socialiste, e cila aktualisht drejtohet nga Bojan Torbica. Si përfaqësues i përkohshëm, Vulin e ngriu postin e kryetarit të partisë kur u zgjodh drejtori BIA-s dhe si zgjidhje përkohshme, për postin drejtues u zgjodh deputeti Bojan Torbica. Plani ishte që të qëndronte në atë pozicion derisa partia të organizonte një kongres ku do të zgjidhej presidenti i ri, siç mësojmë nga burime partiake. Kongresi do të mbahet deri në fund të verës, si e vetmja mënyrë për të zgjedhur presidentin. Përgatitjet për kongresin do të fillojnë pas festës së vitit të ri serb. Vetë data lokale do të varet nga data e zgjedhjeve lokale, e cila mund të zhvendoset në verë, siç pretendon burimi i Danas. Vuli nuk është deklaruar nëse do të kandidojë, por kjo pritet edhe pozita e senatorit, por bën pengesë që ai të pranojë sërish drejtimin në kësaj partie parlamentare. Lëvizja Socialiste mori pjesë në zgjedhjet e 17 vjetorit, si pjesë e koalicionit Serbia nuk duhet të qëndrojë në vend, të cilin e drejtonte presidenti i Serbisë dhe deputeti i Partisë Progresive Serbe Aleksandar Vučić.